Rritur në takim komandantin e përgjithshëm të KFOR-it, generalin Federici, dhe bashkë me ministrin e brendshëm Gjilal Sveshla, jemi në kontakt të vazhdueshëm me të gjitha institucionet ndërkombëtare në Kosovë, edhe për faqësit e tyre diplomatike, por edhe mekanizmat e tyre të sigurisë. Njësia speciale e Republikës Kosovës nuk është në bërnjak dhe në njarinje në mënyrë që ne të kënaqemi, të gëzohemi kësaj situate. Ata janë aty me detyrë. Dhe detyra e tyre është që të mbrojnë pikat kufitare dhe policet kufitare. Ne kemi mjaftushëm indikacione që po mos të ishte njësia speciale e policisë Kosovës në bërnjak dhe në njarinje, policet tanë kufitare dhe godinat aty do të ishin të rrezikuara seriozisht. Blokimi i rrugëve magjistrale që shpijejnë në Jarinjë dhe në Bërnjak nuk është bërë vetëm me barikada prej mauneve dhe prej njerëzve, po edhe me buldozer. E ata buldozer sigurisht që nuk janë për të blokuar rrugë, sa janë për të sulmuar në rast se policët kufitarë do të ishin të vetmuar. Ka kaluar shifra prej 10.000 automjeteve që kanë ardhur nga Serbia dhe i kanë marrur targat e përkohshme të Republikës Kosovës. Në asnjë pikë kufitare, asnjë incident. Ku ka policitë Kosovës, nuk ka incidente, nuk ka dhunë. Po, u dëgjë qendra për regjistrimin automjeteve në Zubin Potok, u tentua të bëhej njësoj edhe në Zveçan, por fatmirësisht ato dy bombadore nuk shpërthyen. Dhe dhuna ka adres tjetër, kurse si institucionet e Republikës Kosovës dhe personelin e saj. Policia e Kosovës është tejet profesionale dhe korrekte, shumë kurajoze, dhe unë i falenderohem e jam mirë njohës për punën dhe angazhimin që kanë bërë. Ne kemi bërë një ofertë me të cilën kemi thënë që nuk ja vlen të kemi targat përkohshme edhe Republika e Kosovës, edhe Republika e Serbisë, po i heqim ato të dyja palët. Dhe besoni, pakrahasimisht më shumë kanë arsye shqiptarët që t'ju pengoj targa e Serbisë që i ka 4S në qirilicë aty, e të cilën keni mundur ta gjeni në shumë shtëpi të rënuara gjatë luftës, e madje edhe të bërë me thik në gjokset e shqiptarëve, sesa që do duhej t'ua vriste syt harta e Kosovës serbëve në Serbi. Mirë, po ne kemi thënë, po i heqim targat e përkohshme, ata le të vinë lirisht, ne po shkojmë lirisht dhe qarkullimi i lirë, liria e lëvizjes së mallrave, njerëzve, shërbimeve dhe kapitalit jetë sa më e kollajshme dhe pa asnjë vonesë. Pra, po e ritheksoj, njësia speciale policisë Kosovës nuk ndodhet aty për të demonstruar ne forcë, por për të mbrojtur pikat kufitare dhe policët tonë kufitarë. Ky është qëllimi i vetëm i njësi speciale e cila sot i ka mbushur një javë që ndodhet në kufirin me Serbin. Besoj e keni vrejtur që unë as një herë gjatyre ditve nuk jam shfaqur me ministrin tim të mbrojtjes. Nuk është çështje e ministrisë mbrojtjes, vetëm me ministrin e punëve të brendshme. Serbia fatkeqësisht e sjell në kufi me Kosovën ministrin e mbrojtjes. Ministri i punëve të brendshme, Gjilaj Sveçla, është i vetmi i cili me mua si kryeministër angazhohet politikisht në këtë çështje. Dhe për neve është çështje e sundimit të ligjit, është çështje e zbatimit të vendimit qeveritar, është çështje e paqes, sigurisë dhe stabilitetit që nuk e diskriminon asnjëri. Nuk është kundër serbëve të Kosovës dhe nuk ka serb të Kosovës të cilët janë ankuar qeverisë të Republikës së Kosovës për njësinë speciale. Në fakt, ata që kanë bllokuar rrugët, kanë bllokuar edhe veten. Kanë bllokuar edhe qytetarët serb, sepse shumë qytetarë të serbë prej andej shkojnë në Serbi dhe tash vetë këto barrikada u a bëjnë të pamundur një gjë e tillë. Ne jemi këtu për t'ju shërbyer të gjithve
pa privilegjuar askë, edhe pa diskriminuar askë, jemi për t'ua garantuar të drejtat qytetarëve pa dallim përkatësie kombëtare.